Daj. A është ma mirë more tash? Kush është të njët? Qarni more. A, baba, po, ma, ma mirë, ma mirë është, ma mirë, u shtrengu. O, more Orhan, o sa ynyrën e kish pas ai losh, o ishallah. Ishallah, çka, Anit? More ka mujt me fitu infarkt. Çka me fitu? Sulm në zemër, oke. A, infarkt. Po. Ti, a ke punu sot në në qëta aparat nëjse, nëse të karon me mi hi punës nëjse, jo? Nejse, ha, nejse, nejse. S'po të intereson, jo, apo? Po, s'po, po, qysh s'po më intereson po ne po të kallzoj që baba është ma mirë edhe nuk kemi çka mërzitemi për këtë punë hiç. Oh, e dita. Qare, me s'ka qare, s'ka ka pas qasje. Me kom po përlash, sa ke? O, ka qasje, me bekimin. Ku është bekimi, moj? Me ditë ku një shkoj që telefon për krye, ja jap. Bekimi t'jep telefonin për krye, a? Po, Orhan Bekimi shkoj ja jap telefonin për krye. Kuku. Me sa randa ka bërë vakina i sen keqa. Qysh s'ka po vakini, qysh s'ka po vakini, në vend pest jemi ra. Konga. Po ju, oj, oj Saron, ju a ketë mëre njerë në vend parë nalt? O kem për Orhan në vend parë, kem po kitë për inati janë të na bo. Ha, po të po që si njerë xheloza si ti unë të ma bojnë për inati. E, qa po të vynë tash Bekimi, pse pe përzin Bekimin këtë, qa ka me baj? Oj, nit, nuk po më vyn Bekimi për top list, po se kum pa që tri ditë, s'di as ku, as po lajmërot, telefonit, a ki be ti qasje Orhan? Gjithmonë unë e kam qasje. Me provu bre me këqyr bre. O, mirë dita, si jeni? Pejon! Ku je? Çka u bën? Ce? Mirë. Xhelozi. Hej, ngone, ngone që të sen. Tullumi. Ngo bre... Dollë mjaft, shkoj te myshterit. Po, ta të kallzoj një farë seni qëtu. Jerry Hall kërkon dashnor më të pjekur. Shko ti qarkullo atje, e nit, ti, hej, Nita, Nita, Ganja ku met be, ka u shku Ganimeti? Ja, ue. Hajde, haj, likoft. Alo, alo, alo. Alo, e, po, po, tash është më, ma mirë është, po. po. Alo, alo, urdhno de? O, ta, folëm ti mu, mos më pështjell këtu, o ti. Po, a, alo. A, oke? Qa bo? Jo be, kurgjo s'u bo, ini me, mit, kjo, ganja ku është, ka u meta, më në din. O, ganja s'vjen sot hiç, ka shku në aeroport, me prit, i vjen aj. Kush i vjen? Aj! Kush është aj? Ej, që të me që aty një vishnje, një moll, një San Pellegrino, një San Pellegrino, një dhe një San Pellegrino. Ganja more vllai është dasht me vet. O ti, nuk më intereson mua të vetë ganja, jo po hajt ma shpejt që të mi pije. Që kjo hajt hajt qarkulla, hajt qarkulla ma shpejt. Qarkulla jo në orë, ha kur të pi qarkullon ju mu pije, duke ja bashkangjitur këto dhe një sandwich. Një sandwich? Po. Nik, a, a priton be, shkon një sandwich bën në kuzhinë se i dini pak ma mirë këto sene, a? A, valla Orhan, që kjo hiç nuk ka ferë, shfrytëzim ashiqare. Shfrytëzim ashiqare, ani dhe që unë po shkoj. Jo, bre, jo, jo, ik se e bën hallakam atje. Ani dhe, ani, ani, ani. Alo! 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 Po, e, e, kush? Ele, Elezi? Po nuk jo mërë Elezi, unë e kush ta ka dhonë qitë numër edhe di e mirë si ta thërras policin se fort mirë pe di kush je. E, qështu, ta dish. Po. Mëre qështu pa të thamë? O, ku je mëre krye vogël? Mos hajtë më majtë, nëse s'ka të punë dash me pas zotë. Jo, pa, me na je inteligent, krye madh. Para mendo, Elezi u bo mjeshtër i krena. E, unë e bile du mi propozu Elezit me shkru një pano, një plakat shumë të madhe, rregullojmë koka. Ha, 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 mos e zgat betullon, valla pes je, valla pes je. Unë të kallzoj mbes ty ti dhe han me, me të një krejt, shuj pak, respekt njëri tjetrit. Ose, nga, ose me shkru aty me, me një farë tabele të madhe, bëjmë zmadhimin, zvoglimin, zbukurimin dhe balansimin e të gjitha llojeve të krenave. E lirë dhe mirë. ja. Alo. Ej, o, o, o ti filan, a po merr vesh, që ky nuk është numri i Elezit, edhe kjo nuk është ordina, kjo ordinanca e Elezit. Edhe ta dish mirë, se po, po ta njoh ty zonin shumë mirë, ta dish që kom me t'i çu policinë te dera dhe kom me dalë problem shumë i madh. S'ta lo me qikaq, ta dish. Kush o dhënë që abo, kush është Se di be Elez të trisi ja ka dhonë dikujt numrin e telefonit, tash kam thirrë ton ditën e lume të lyp ordinancën edhe Elezin. Po të një, ti që një kap thirrja policinë edhe kryej këtë punë, më dha. Po, s'pe njoh edhe e kam veç për me tut, ma shumë. Mujsha, mujsha di qysh me... Allah, Allah, të do mje bo si ky Sherlock Holmesi. Ta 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 ra ta ta. Shes në fraj, tash në fralla. Oj, o, o monstrum, oj shimpanjz, o krokodil, oj terne, o, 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 Me më falë, nuk, nuk e pata me ty, e pata me, me tjetër kon, po më thirrin do. Me, me, me më falë, qe, qe menjëherë. Saran, Saranda! Orhan, që u bu? Telefoni, Saran. Orhan, vete ganen ata ka prek telefonin, pasha krytë në se mund asë njësa telefonin. Joj, qurë. I kemi telefon, a? Po, që, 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 një orë është e thirrë, Ama, ku me ditë unë, Orhan, edhe ama ku mujtë edhe me u mashtru, te po Ama jam jo, shtoj Ama Saran. telefonin o Bekimi. Alo, Bekim, ku je? Ku? O, Bekim. Mm, vend pest jemi ro. Bu. Bu, a? Hani. Hani, ta ho zemrën, Bekim. E, e, ku je ti? Bullgaria. E, me mble, me, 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 a, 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 me kem njëherë që i patëm po, me, në atë revistën ajo, manekenja, si, si tigër që ju kone veshne. Po, po, qa, qa jo, edhe një paltë, ha? Ai ta zemrën. Të lonë. Ej, a Bekimit pas ka thirrë të ditën sot, a? Thirrja policinë këty nu. Po, mos i vaj, vaj, mos i s'jam fort mirë se. Me edhe tash hasone s'jam konë sot të ditën mirë që me bu. A, dertet më dhaja më ki ti, shumë i ki problemet e mëdhaja. Ton ditën lume veç hapër si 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 pel në nër lula, mo. Nër lula të Po. lonë, nuk jam si ti në thera, ta në konë në thera. Del që ti e lezit, ta komplikon jetën, unë normal që jam në lula, hic manin. Po bre, po, po bre, zoti e vraftë edhe mu këtu ma myt babën. Po ta myt babën se ti e, e leshe me ti në kafeteri këtu të lonë. Në vend që me kap me qitë jashtë atë hajvan zbon as në shpit vetëm me lon ato. Ti ki fajt, pa të më që ai lënë që mbrana me ti. Po kush t'ka more ty faj që i beson palavrave të lezit? Hani, Bekim. Po ti, ti, ti. Qa po thonë të lonë, veç mos e nxofsha be, se pa met në dorë ai e lezis nuk e kam qare, e she. Në lokal temi njoku, kur del për jashtë çka dush bona. E she? Ej, Sarant, hajde me boll mos e marr gjove Shumë baterinë. bema. Një, kur gjë, kur gjë, fal zemër, fal. U bo, u bo, zoti, thima ka bo që të bikim. Po a qëto fjalë, unë e krejt kam ja thonë Bekimit, si t'vjen. Hajde, babë, hajde, shumë mirë pas ke bo, pa të thash edhe unë edhe mjeku tha që duhet me najtë shpi me pushu. E, bro, po çka din mjeku por zotin? Edhe kur gjë s'kam. Jo pak era s'ka pritur, po kur gjë s'kam. Po ndryshe, ku mujnë me në shtëpi, kur 300 punë më presin. Ti dim. A je më një ma mira gjavni ajo? Mirë, artist, mirë jam. Përhan, ama një viski. Okej, që faleminderit, merre telefonin, të falat bëni Bekimi, edhe ati çaj tash me pru, ati çaj tash me pru me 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 Bullgarisë, në Bullgarisht. Nita, o bo me ma qaj sandwich. Tash më pru, i ku pas. Eh, shumë mirë. Saran, shko, qarkullo që është i sandwich, hajde. Xhelozi. Hezbe. Mja. Që, që. Ej, kuku. Ej, bab, Nisar, më po më intereson me vetë kështu. Me sa parë menje shkuje hinë dur të lezit. Qysh more Axhavni, more po a e din more që ka mujt more me të mytën të ajo i nyra Qy, aty. qy, qy, qy me myt, ka mujt me lonë sakat mi pas rënë damar të rrugës. Po që moni, a po shenë që po lexoj. More ke mujt me fitu infarkt në atë ven me të lonë të ajo i nyrë. Ma ga, Ma bre, a gjavni që ka të bona, ne, në gjosë tash, unë. po thom ti po këti. Edhe mos më folni mo, mos më bëni nervoz. Nuk bona më vlla nervoz, qa të bona që me tek mu, s'të bona nervoz, o, a gjavni. Po inshallah nuk hin mu në dorë tina. Qysh, qysh, qysh i jep zor breni, qysh flet. Ja, ja ke nisë më bo pak si Saranda, po të kallëzoj. Edhe këqyri ka. Edhe më fal veç pak bab, hec puno diçka puno që aty më rregulloj diçka. Hajt. Qa e lezi, po. mo këtu me punu e kur, a more Jo, jo, bash kur, me lon, me lon të dhumi unë se loa gjavni me i qëtu. Po artist, Urno. a je hajvan ti, a çka është puna? Valla gjavni s'po ka punë, po rri në do lule, s'ti ma po më punë në. Shuja! Oj, Nit, Nita, nxjerri Bekimi për Bullgarisë parës në telefon. Gati qaj tash me pru. Ku Niti pa ta pa të sene me një, me një farë reviste. Pse më i ka shku në Bullgari? Në logjik me punë ka shku në mënyrë zyrtarishte. Bullgaria? Valla, unë sa e di në Bullgari nuk shkohet zyrtarisht. Një me, se ti krejt pi den, le ato po, në që kesh të thonë, i pa ta pa me një revistë të kesha si tigër, një manekene, që ajo në konë, edhe një palti thash me ma pru, me zis po pres. Qa po të virë me palta, u shku dimni Sarand. Ka shku. Një e bre koko, o zot, o zot, pse more vlla je ka xheloze, shumë je xheloze Nita, shumë, po hiq për një që, kur gjo mos me mbyt, palta e, e veshin nëpër spote. Bashkë e veshin, valla. Bashkë me kokën e veshim, nëse na nisoj stilin edhe me syza. Në tjerë, po, ne? Mirë dita, mirë dita. Zoti Avni si jeni? Mirë ministër, mirë Faleminderit. Qeve ministër no. O, lavdina të urime. Qa bon faleminderit, qa Pas kanë dalë këto puçrat e pjekurisë. Ja, ministër i ri është për këto të pjekurisë, po është alergjik në polen e... O të lom, shu i bre se po ta lidhë shu plak, o të lom. Mirëdita, ministër, si je mirë, a vlodhesh me hollë me Mirë, dete? faleminderit, mirë, faleminderit. Ç'thot kënga Saranda? Ka... Konga jema, ka e se kenia, jo ka se kenia, këtë me porosi e mesazh është, po, thot, e, e, tash, ndër tjerash, e, ngërthen në vete pasionin, xhelozin, dashurin, stylingun, po, Ja, si duket nuk e kupton, e kisha fjalën si shkon. shkon, ka, në vend 5 jemi ra, po s'po di, ma shumë në shta s'po të kuptoj, në shta lebi koka di me të kallzu për këto. Mm, Omlet, a? Ah, Po, po, atje. Po, menjëherë. Faleminderit. Ita, një omlet për ministrin. Valla, në Saran s'kem, s'ka omlet, s'kem qa me bo, s'është ganja këtu. Që, Po. me këtë çështje mi rrëniu, kjo nuk është puna e mja hiq, në datë që me ditë. Hmm. Vete, a bën sandviç, hajt. Kuku, nit, kuku, nit, e lindu njeme mi shkatru nervat. Ai me pas dash sandviç, kesh lyp sandviç, goje me ka, omlet dashti. Bollni ma, hajde, bollni. Bollni ma, që e shkoj vetë e bëj, se s'po muj me duru ma, hajde. Ja, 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 ku din mëre me ti me maru omlet, ik se s'din, ik. Veç Kur ganja din, mëre? kur din ganja, atëherë di edhe une nit. Po, Artist, Urdhno, a gjavni. edhe ti pas ke pas punë me Elezin, a? Po dhe një farë pune, a gjavni, dhe po më dhem kryt. Nese tash jo, qash po ka dhimë ma para. Kryt, ha, po, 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 kuptoj, po dhe kryt, po, po. E ishtë dhimë të keqe, valla, keq. E, po, po, po. Hej, Urdhno, artist, urdhno. kjo nuk është keq, kjo është lajm i mirë. Nëse të dhem kryt kështu të madh që ki ti, Po. do të thotë nuk është i zbrast, po ki diçka në të e të dhem ajo. A më Po kupton? tash kjo mundet më lidhë edhe me tjetrën që kur ta lidhë i shuplaka gjavni. Ti mu ma lidhë, a? Ditën e mirë. Ajares, ajares, ajares. Shpirti ma ki për Shko që ke lujtë të Qërë ujkun, foli për ujkun, ujku mas kjerë, që? O, e les të trisi, ku jebet vraft a i madhë, zonë që shë kun të mbytje, kun të mbytje, a e den ti këtë punë? Le artist, le më mu. Qysh më re zeza, ma dhe ati laç e gati myte, gati diqa. O, këto punë unë i kry në ordinancë. Këtu nuk po më joni u kurgjo. Një bra që që ku të rëngjas për pyetje, po qyre ka të qa me ke pas dorës, ma? O, sot unë nuk punoj hiq. Hiq puni, se më ka ikë një pacient shumë i rrezikshëm. Mos ka qenë këtu? Doktor, kuptoj njerë, këtu mo pacienta nuk ka. Qysh mëre e lez, qysh mëre s'po të vjen marrë, a din mëre që e konë të e myt njerin. Ha? Le hiqu ti, le hiqu ti. Hajde ju dy, çonu, çonu. Fal që ti se Hajde. të kisha E, ce, ce, ce. Ej, ngoni kënej, nëse shini atë pacientin tem, i thoni le të vjen aty në ordinancën teme. Avni, merri që tu pare. Çfarë Po më tu haru pare? djemi t'i dhonë. Parat e pacientëve. 50-50. Ah, E. e, ka mirë shumë, doktor. Qyra Avni, nëse vjen ai pacienti jem, Po? dërgoma atje në ordinancën teme. Mos ki dert, unë, Po? me i kyri. S'ka problem, veç shko ti. A shkoj ai te Trisja? Orhani! Orhani! Nëse dhe Elezi dashta me thonë se u habita më ka Po tulla. shkoj he qafën e thejt, po ti që e ka bëna, e bona atë më letë mu. Jom, jom në proces, jom tu e bo veç po mbynë edhe pak ndihmë. Ani, prit. Zoti Avni, pas ke bo pare, ha? Çka pate me lezin aty? Ja, ma kur gjë e që. Ju ka dëmtu diçka ordinanca, Po. e më lu tha muj me punu të ti një, dy, tri ditë. Edhe të e lejove, apo jo? I pa do pacienta, di i pa, po, një kjo kjo të na merr qafë mua dhe këtë artistin. Gabim, gabim. Shumë gabim i madh. Me diagnozë të ti, gati na myti dyve. Po gabim, shumë, shumë, shumë. Edhe, edhe është e ndalume me ligj kjo. Ja, bre ministër, e kordalume. Ja, bre ministër, edhe kjo, nuk është punë legale kjo ministër, këtë e dinë të gjithë. Edhe tjetër se çka punon Elezi. More, Elezi punon në ordinancën e tij në mënyrë legale, ndërsa këto në kafenen tënde puna ndryshon zoti Avne. Pse? Sepse nëse Elezi punon në kafenen tënde është punë ilegale dhe e papërgjegjshme. Edhe i shkakton buxhetit shtetit humbje shumë, shumë, shumë të mëdha dhe mos ta harroj këtu me të thonë se kjo është kundërvajtje dhe dënohesh. Ministër, po është zotit ta lëm këtë muhabet, ti që këtyre fjalëve Allah le. Jo, jo, ndëgjoj zoti. Avne, unë si punëtor i shtetit e kam obligim mi lajmëru këto dukuri. Puna është punë të lutna, detyra detyrë. Lutna, ministër, mos u bë probleme, se mendzi duan aty problemeve. Po, Sinqerisht, kjo nuk është në dorën time. Që shkon dorën tënde? Nuk duhet mos me fol. Nuk nuk ke nevojë me shku aty me me shpionue, që ki zana. E, pikërisht kjo është vedia primitive e qytetarit tonë. Po kjo nuk është spionllok, zoti Avne. Ne po punojmë për shtetin tonë të ardhshëm, edhe nëse on, ti, ai, ajo, ata nuk punojmë edhe për të mirën e këtij shteti, ata nuk kemi shtet, zoti Avne. Shteti, ha? Tem. Vedia, e kuptoj, e kuptoj, mirë. Po, ministër, a mundesh ti me ndihmu pak mu këto disi? Po, sinqerisht, me gjithë qepa, nuk ka në dorë time, nuk është asgjë në dorën time. Faleminderit shumë. Po, zoti Avne, ë, nëse kjo nuk është në dorën time, po ja bëjmë disi ë, ai lart, se ja bëjmë disi. Vedia, ha? Shteti, ha? Po, nuk është në dorën time. E, more ministër, ministër. Po, zoti. Pa, pa jo be, s'ka problem, po ne jemi tonët këto në vi, këto jemi. A po do me pini çka ministër? Jo, faleminderit, sa po porosita për të ngrënë një omlet. A për të ngrënë, ha? Ani ministër, ani, ha, veç ha ti. O qik, qa jo omlet, o bo për ministrin. Po, po, tu ardhë është. Oran, oran, oran. Qa ki po, oran? Omlet veç Qa kjo? I vim edhe një Zoti ministër? A, Saran, veç pak që piruni, zoti ministër, unë e vetë e kum bo. Po, Orani, ki bo, hajt, hajt, shko. Saranda je mrekullueshme. Te, Teo, zoti ministër, bre, kjo Ganja i ka pas do pune, e din dul që s'ka ardhur hiç në pune. Tani na u munduam veçanërisht vetëm për ju ta bëjmë një specialitet kështu të veçantë, është pak si sandwich, pak si omlet, pak si s'di qysh, veç botë mirë. Faleminderit Saranda. Edhe parfumin e ke bombastik. Po po, edhe parfum ka pak. Po, me në botë mirë. Ha, Gana, erdha. Erdha Orhan. Nda, që të ma një? Po, Gane, me njëherë. Gane? Që gane? O, Avni, ish shty, Qysh, qysh, se s'mora vesh? ai bre, ish shty fluturimi se moti i keq. E që me bo tash? Veç Gane u dasht me ditë që na kilon keq edhe u dasht me lajmëru ganimet. Po, unë i kom kallëzu mre, unë i kom, i kom kallëzu. Sa rëndë s'i kom kallzu? I gane njerit që pas i kallzu mos baj gare për zot. A, po ma qet edhe një që aty hajt? Po. E, o, Orhan, a mos thirri more Lydja? Ja, ja, a, a, nuk ka thirrë hiç. Hiç, ha? Jo, Qysh që gani, gani me? Ani non, non, ka... Ma gane, mos më them Gjermani se shtrajt po bëhet të ndodhë. Inshallah, ma jo kur nuk thret. Ajde bre gani me se shumë po nxehtë, ha, po bosh mirë, oj gane. Që i keni bo more kështu kuzhinës? Gani me të me të kallzu drejtën, Nita u hi e ka bo një omlet edhe e ka bo... Shishi, Nita! Të pranoj, të pranoj, jemi kon bashkë me Nitën, e kena bo që tash bashkë me Nitën, hinem, hime fshim, hajt Nitë. Po, po, si gjithmonë. Hajt, hajt, e qe, aty. Orhan, faleminderit shumë, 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 shumë. Kurrë omlet më të mirë s'kam ngrënë. Ju lumshin duart. S'ka gjë. Ministër, Qa po vlo puna është i projektit që e nisëm na, kurgjo më duket, a? Çka e kapëm tash? Tash kurgjo të una e vëlla. Hajde me mua në ministri e i nënshkruajmë ca dokumenta. Po, mirë pa, jeme makinë, me vetu, Po, me po, po, kep. po, po, patjetër. Po, a? Okej, Orhan shko vonë që të t'i paguj nesër. Hajde bre se gjithë jemi mësu. Mira. Zoti Avni ditën e mirë. Jo, edhe po vi me juve. Orhan, shkua ti federat. Ani. Ai Nita, more. Omleti më i mirë që kam ngrënë në jetë. Zoti e vraft këto, po kë s'ka faj, po kom faj unë që ja bëj, s'di që më kopë mu. Edhe këto njeri një minut me mungu të të kqyrin me shkatru. A e live, pa dhe... Oj! Omleti ma i mirë që kom hongër në Tezjagone. Po hajt bre se vjen aj bre tezjagone, masit ka thonë që vjen aj se lem po ardhë. A ngove ti naj lajm a jo? Jo, po çfarë lajmesh, pse lajme? Ai, po tut na bre mos... Mos, mos, mos çka gane? Që mos çka? Oj, ti qik, këqërën ka? Ai është aeroplan, edhe aeroplanat bum vaki, gjithë çka ju bëm vaki, bum edhe haj, sa e pa parë se kish lo. Po qëre bre gane se vallahin, a din, ma i sigurt je në aeroplan se sa në kuzhinë gane. Po valla. Ai bre, që... E provi që më pas trajt Lydia, ha? Ai parë se kish lonë, nuk e kish lonë, heq. Oj gane, e sa e pritet ti ato? Që sa e prita? Po de? Mëri diri sa zhdrypi aeroplani, dule njerëz pi aeroplanit, që? E prej kajt vike aeroplani? Oj ti nik, mos më bë nervoz. Qysh pi kajt vike aeroplani, erdh aeroplani, ta per. Qa e di unë pi kajt po vjen? Që? Hajde. O, ku je more shaci? Ku je? A mund erdhe? Qysh je? Jo, mos më... Klame, klame, më shaci, beso. Klame, bejon. Ku je A je tu? mirë, çka bën? Se? Shihe, mirë. Ku je, ku je? Se çka bën, çka e bo te bdil qështu? Pe përcjelli motën. A, na e vje, më në djalë. Naim, Naim. Na e vje, më të të... Naim. Na e, jam Ah. të thonë, unë e ty. Okej, okej. Qështu, ose nuk është ai gare kjo punë që, që të mani tonë. Që, më njerë, mos je, mos je ra në dorë të lezit pa hiri. Jo, Orhan, gripi. Qysha si me grip në karë në objekta? Gripi, Orhan, i shpezve, i pulave, gripi. E po poruna. E qysh vlla ty të ra gripi pulave? Vje. Naim. O jo be, na e jam të, na e jam të thonë, gripi s'm ka ra mu gripi, po një pule koj shive mu, po kull ke kesh tani mu desh me marr masa e po m'shti me. të shpinë, celofan, me nonë, me... E kom, se si e të mlonë me pira atë që tomël. Ani dhe pije. Me zita urdhëni? E maj men, shaci pulave ju biki gripi edhe ma heret. Mm. Uh, bile patëm shku me babën në katun, uh, te feka. Edhe një pul u trullav, u trullav, u hup, edhe feka e pa që do, do me ngordh, edhe shkoj, ja heki kryt, e mora atë natë e shtini në furrë aty, e kemi përzhit atë pulë, po i patëm mush brinjt me mish të pulës, shaci, meja mos me ta marrë. Bile një muj me thonë që u konë nata më e bukur e jetës të. Ti, Orhan, për një me naiv ishe. Naiv bre. Naiv, Orhan, naiv. Naiv bre. A, tu më dalë pisoj, naiv. Ah. E, naiv, të tjetër grip është këta, tash, ka ndru gripi, ka ndru pula në përgjithësi. Po thu arte na. Ti po i shit po, tash një zot e din. Ha një dopjo, një dopjo raki. Po, po, me një. Orhan, ku ku lajn? Ku ku Si pula. Që e po kështu e të xhiru spot me Selvina? Logjik. Jo, logjik, nuk jam të xhiru spot me Selvin. E që ra fjala e pash spotin e juj. A e pe? A, A të pa, pëlqej? pa, pa. Sa spot naiv kishit bo. Xhelozi, po dhe po, ai krytja ka nis me më kur e kom pa A, spot. po, për që ata e ka e mon këtë cucëll, po. Po. Që, shkoj lebi koka një me? Doli me ministrin. O ka përzina i dishka me to. Po. Zemra automani që dishka të mu, ma bo mu... Ne, ne, që të mani do pjo raki shpejt. Do pjo për kono. Për që tipin që atje që aty qërore. Ku ku arhan veç ma shpejt se pe e ki si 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 nervoz si i rrezik Po shumë do do. pjo kjo shku ma Me nxi e tha. Prete, prete. Mama mu. Do pjo është. Ha, Orhan. Ah, hajde. A bab. ko që ka të rejtë? Jo, kur gjë, bab, pat myshteri, shkun ka me dreqaj tipi që atje. Po, e? E, qështu. Që ka të shno, kështu me këtë shami djalo? Grip. Nuk është shami, vje. Nuk është shami, e çka është pra? O, bab, më kam bre gripi pulave. Gripi pulave, ha? Po ku ka më grip pulave e të i çfarë gripi që po fali? Pulave nuk ju bjen fruthi, kolli keq, ethe, e çka dione. Rënë janë këto. Krejt e kanë për me na shtyni dhe pavarësinë. Tash kur i plotësu kushtet, po thonë, kushtet i kemi plotësue, po do të me prit, derisa të kalon gripi i pulave, nuk mund të më dhon pavarësinë. Krejt është politikë. Që ngërthen në vete dashurinë, pasionin, që lës styling. Tu shku kesh. Oke, Orhan, a, a të shkoj me vizeri që të nga t'i blej do pale pale goqa se gjithë po mi hanë. Ani beshkove që më thua në shumë. ne. Si të ka pa telefon për djallë? O, bab, s'pe kapi si dikush është kam thirrë të ditën e lume dhe s'po tregon kush është thimu ka du. O, plas, plas! Djalo, do të me lajmëru këtë rast. O, babe, kisha lajmëru unë këtë rast, po nuk më del numri. Ti ma mirë, bre, Orhan, e ki mos, mos u lajmëro hiç. A di, sa, që, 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 pet, sa budalla është në këtë dyje, ai, 100% kryemadhi është. O, nuk është kryemadhi, kryemadhi ke sot këtu. Aj, më falni një minutë. Aj. Dikush o ka lëp dhe këtu. Ama edhe një raki. Këtu dikush është ka lyp dek. Orhan. Ha. Kush është kjo, Orhan? S'di bab për herë të parë po e shoh. Edhe një. Edhe një, ani. Ani. Bab, a, a pja qëmë besa ora që ti? Po, pja që. Unë ja qua, unë ja qua, që shka ftyre paska, që ja vetë. Valla be babe ki të madhe, të frynë, shumë të frynë. Që magari. Ani ti, a, a, që të përrena, po që ani. Se, ti, zotni? Ka dalë, ka dalë. Shko. Ha? Ma, Unë e kesh të punu ma dhe thash, dash ka banaku pak. Edhe të me fshi pak. Po. Bimi gazeta. Gazeta, ani. Se Ha. dikush është ka lyp dek. Po bre, po ndicu, po. Ti bi gazeta? Ha. Hajde. Qa po, qa po lyp? Gazeta da pi. Gazeta të vjetra? Po se di bab gazeta, tha gazeta pija që. Ti, apo rrim banak, që ti banak? Doli ky tip më Nuk di bab, nuk te di. Për herë të parë edhe unë sot për ti, që të përrena, po po, ti pija që gazeta. Që urna zotni? Diçka tjetër zotni? Dikush është ka lyp dek këtu. Po bre? Pallavra. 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 Bab, krejti gjujti po gjetë. Ne mos e shiqo, bëhemi kështë nuk pe shohim. U bo. Pallavra, pallavra. Pallavra. Qyqy, hej. Ku jemër? Nuk e Hajde, hajde. Orhan! Ha? Gjeta mos në fund ja. Që dy gota rakistu. Në gjete, po. Më falë, unë po shkoj, se ndoshta... Jo, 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 pa pika një, jo, hej, hej. O, zotni. Ani zotni më thot. Ani zotni më thot. Po, Ani zotni më thot. Që veç pak se. Bina këtë shishën këtu. Shishën? Këtë shishën. Ani bre. Hajde. Që edhe. Shishën. A, është keq. Hej, hej, hajde, hajde, hajde. E, me pi? Po, në... Qysh ve me pi? Pi, eks, eks. Eks, fët, ha. Po me të parë. Fal, zotni, mos po... Qa? Unë e ti, po më në... Qa? Mos... A, një ma, qysh se unë Qa? pak nuk po Qysh? njoh me ti, po nuk... Qa? Jo, kush, kush, s'është mirë shumë. Qysh je? Që cigare. Hase. Ja, se pi. E pin, e pin. Po, e pi, e pi, e pi. Pin, e pin. Pin. Se bim. E pi ka një herë. Shkreps, a ki shkreps? Ha? Nuk e pi, moj. E pin, e pin. Jo, e pi, e pi, e nuk po në këtë lugën. Këtë, po. Mirë. Fort. Mirë. Qe, prapë këtu. Prapë, ha? Po. Elez, Elez, hec be. E që kjo është ka thret të në ditën, lajmëro. Po, a? Po, fol. Alo? Alo, Elez. Po? Ku je? Ku je ti? Që ku jam unë, ku je ti? Ku? Ku je ti? Alo? Qka je ka bon këtu mëre? Fol! Që, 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 po rri. Kjo dreqi më shtini me pi. Kush? Dreqi. Ku është dreqi? Ah, që tash e mëson dreqin. I thashti që tash e mësën. Ka dale. Oran, Qërë, po shë këtë djale me të fry. Mund t'ja nisin të ishone. Qërë, qërë, hajde, hajde. Hajde, ka dale. Ec, ec. E gjeta! E gjeta! Ec, ec. Pe çani bre. Kujt? O, Avni, rini rahat tash. Hiç mos u mërzitni. Po, qka ka bo, mëre? Që e morën? Kur që s'po Qysh mëre murën?